Shqiptarit, ne po ashtu do të krijojmë pranë Bankës Shqipërisë fondin e një bonusi të dytë. Ky bonus i dytë do të jetë bonusi i pranverës, i cili do të ndikojë më tej në rritjen e të ardhurave vjetore të pensionistëve dhe do të jepet në hyrje të çdo pranvere, duke ndarë për të gjithë pensionistët një shumë të përftuar nga rritja e ekonomisë dhe përjedhoj edhe të ardhurave të shtetit në vitin paraardhës. Vetëm me këto dy bonuse vjetore, plus indeksimin automatik vjetor të pensioneve, në raport me rritjen e çmimeve, pensionistët tanë do të mund të aprekin me një herë kuptimin e shifrave të rritjes shëmbullore ekonomike të Shqipërisë në rrugën drejt antarësimit në bashkimin evropian brënda kësaj dekade. Në ndërkohë, ne do të kemi gati vitin e ardhshëm edhe planin e ri të pensioneve në funksion të rritjes ekonomike, i cili do të sjellë edhe të ardhurat e tjerë pensionistët, duke garantuar njëkohësisht qëndrueshmërinë afatgjatë të politikës pensioneve, pa rrezikuar asnjë fije stabilitetin financiar të vendit, pa kërcënuar zhvillimin e mbështetshëm ekonomik të vendit, nga ku dalin të ardhurat për rritjen e qëndrueshme të pagave dhe pensioneve, pa i ulur, po përkundrazi, duke i rritur njëkohësisht dhe investimet kapitale për Shqipërinë e nesërme të fëmijëve të sotëm. Tani, ka shumë për të thënë për temën e pensioneve, e cila në vigjiljen e ballafaqimit elektoral të vitit të ardhshëm është bërë shesh për përsheshet e lloj-lloj spekulantëve që janë vetë shpallur si shpëtimtarë të pensionistëve dhe ka rinxhirën pazar qylymat fluturus të Sudes dhe të Rapushit. Herë me fytyrën e rrudhur nga rënja prej fikut pushtetit, dhe herë me fytyrën e padjersitur akoma por plotoreks për pushtet, këta shitës qylymat fluturus, disa të njohur për shumë punë të këqija të shtetit, disa të panjohur nga që s'kan punuar akoma një ditë vetëm për shtetin, kanë marrë rrugët në një përpjekje zhurmshme për të shitur pensionistëve qylyma dhe shqiptarëve në tërsi një tuf prallash të 1001 netve, kanal më kanal, portal më portal, rjet më rjet. Por ndërkohë që këto Sude dhe këta Rapush do të na ndihmojnë padyshim, siç kanë bërë në shkuarën, për ta bërë shumë të qartë dallimin mes ecjes sonte mëtejshme në rrugën e shtetbërjes europiane të Shqipërisë dhe shkeljes qafthyese mbi qilimat e prrallave të tyre, dua të sjell këtu vetëm një nga shumë faktet e punës së mirë që kemi bërë edhe në këto vite si shumicë qeverisëse edhe për pensionet. A e dini për shembull që mësueset me 38 vite pune, të cilat kanë dalë në pension për para sa ne të vinim qeveri, e merrin pensionin rreth 23.000 lek, ndërsa çdo mësuese me të njëjtat vite pune që ka dalë në pension pas vitit 2014, e ka pensionin rreth 36.000 lek, ose 56% më të lartë. Po që për të njëjtat vite pune dhe kontribute në sigurinë shoqërore, një mjek me 40 vite punë i dalin pension për para 2014-ës me pension maksimal të deri 10 vite më parë, 24.000 lek, plus indeksimit e marrë gjatë tyre viteve, merë 35.000 lek. Ndërsa mjekët e pensionuar pas 2014-ës e kanë sot pensionin 51.000 lek. Njëjtë për gjyqtarët, për ekonomistët,
Ata së pensionuar për para kësaj dekade qeverisës sonë, dhe dalë në pension me atë 24.000 lekëshin tavan për gjithë, ku askush nuk mund në gjithë e do të më lartë, sot marrin 35.000 lekë falë indeksinë. Ndërsa, gjyqtarët dhe ekonomistët e pensionuar gjatë qeverisës sonë, falë reformës së 2014-ës, e kanë pensionin 53.000 apo 50.000 lekë. Kjo është ta mamë kështu, dhe s'ka se si tjetë ndryshe, për dhe i sa, sistemi i pensioneve financohet nga sigurimet shoqërore, të të gjithë punësuarve, jo nga taksat, jo nga taksat, me cilat, pra me taksat, mbështeten me pension minimal social vetëm ata që nuk kanë punuar apo nuk kanë derdhur sigurime shoqërore. Prandaj, për 360.000 pensionistë të dalë në pension gjatë këtij 10-vjeçari, pensionet, si rrjedhoi e reformës bërë 2014-ën, llogariten me kontributet e secilin sigurime shoqërore dhe dalin më të larta, ndryshe nga çfarë ndodhte me të pensionuarit për para ardhjes sonë qeveri, kur sudet dhe rapushet e asaj kohe, as nuk i fusin fare në sap, kontributet shoqërore të njerëzve punëtorë të këtij vendi, siç bën çdo shtet demokratik, ku sasia e pensionit secilit varet nga sasia e kontributit nga paga e secilit. Në vend se luftonin punën në zezë, të rrisnin fondin e pensioneve me kontributet e çdo punësuari, të mendoni dhe për të nesërmen e popullit, jo vetëm për pushtetin e tyre, ata i kishin shkurt deri në 2013. Kishin vendosur një tavan, sa do të kishe punuar, sa do të kishe kontribuar, nuk e ka përcejë do dhe tavan 24.000 lekë, i cili i hapi praktikisht Shqipëris me këtë politikë shore pensionesh gropën më të madhe të borxhit, shumë gropësh dhe shumë vrimësh që ne trashëguam kur morëm detyrën. Ja pse sot falvendimit të popullit shqiptar për të na ngarkuar neve udhëheqjen e vendit një dekadë më parë dhe fal reformës sonë pensioneve në vitin 2014, ju lutam. Të gjithë ata, zoti Noka, ju lutam, përfundoj. Ju lutam. Gjatë kësaj dekade përfitojnë pensione më të larta në bazë kontributeve të derdhura gjatë viteve të punës. Dhe jo sipas vulës së rrumpadhës antishtet të dekadave parëndse, ku qindra mijë të tjerë pensionistë e psuan në kuriz fatkeqësinë kombëtare të një qeverisje rrapash-grapa dhe i paguajnë sot e gjithë ditën asaj rrumpadhe një kosto krejt të pa merituar. Po kur na thonë studet dhe rapushet asaj kohe, ju erdhi e hona dhe këtu sot, ç'është ky pension kaq i ulët social? Pikrisht këta, tamam këta, varmisit antishtet pensioneve, ngren gishtin e akuzës ndaj nesh për nivelin e pensionit social, kur në fakt, me dorën e tyre, i kishin përjashtuar nga çdo e drejtë për pension të gjithat kategori njerësish që marrin pensionin social, të cilve pensionin social ju njo qysh nga 2014-a, dhe për para 2014-ës shteti nuk u jepte një kokë për leku, zero, nuk figuronin. Si do qoftë,
të dy bonuset e reja. Dhe plani i ri pensioneve do të ndihmojë, sigurisht do të ndihmojë në kurimin e mëtejshëm të asaj plage të gangrenizuar të dy e kusur dekadave të mëparshme. Dhe dihet botërisht që kjo është plaga më e vështirë për të kuruar deri në fund. Siç dihet botërisht se një skem e falimentuar pensionesh si ajo që ne trashëguam është një plagë që kohën e shërimit të saj të plot e ka minimumi po aq të gjatë sa koha e gangrenizimit të saj. Ne e rivendosëm sistemin e pensioneve mbi bazën demokratike të kontributeve. Themele të reja, rritëm me 300.000 persona numrin e punojësve kontribus në fondin e sigurimeve shoqërore, i cili është zgjeruar trefish sot nga 400 milion euro dhe i dje, janë të shkruara në bugjet. Janë të shkruara në bugjetet e mëparshme në 1.2 miliard euro sot. Por sot, ne kemi ende rezerva, do me thonë se, si rezultat i rritjes, do me thonë se të pagave. Edhe në sektorin privat, ku jemi përqëndruar tani, për të rritur të ardhurat kontributive, falë edhe modernizimit mëtejshëm të sistemit të gjurmimit digital të aktivitetet të biznesit dhe një modeli të ri të inteligencës artificiale që po testohet dhe do të futet shumë shpejt 24 orë në punë së bashku me Microsoftin. Prandaj dhe jam shumë optimist që rritja do me thënë se pensioneve do tjetë mandatin tonë të katërt pasqyra më kuptim plot e transformimit boshtit të ekonomisë të Shqipërisë në këto vite të qeverisjes tonë. Çdo kush që reket t'i tundoj sot pensionistët me prallat e sudes dhe të rapushit, për t'i ngjitur pensionet në majën e dëshiruar me shpejtësinë e qirimit fluturus, pavarësisht nëse e ka fytyrën komplet zez nga bloza e diskreditimit publik, apo e ka të bardhë nga që s'ka shkelur një ditë akoma në kantierin e shtetë ndërtimit, është vetëm një prurës fatkeqësie për rikthimin e këtij vendi mbrapa në rrugën e piramidave dhe të agonisë pa shtet. Deri këtu ne kemi bërë për pensionistët jo gjithçka kemi dashur natyrisht, po gjithçka kemi mundur. Dhe tani më që ekonomia në rritje po na krijon mundësi të reja, do të bëjmë më tej për ta çka askush jo vetëm nuk e bën dot. Po, ja ku i keni, as nuk e ka haberin se si bëhet. Buxheti i ri është manifestimi më kuptim plot i këtij dallimi. Kur ne morëm detyrën për të udhëzuar Shqipërinë, prodhimi i përgjithshëm kombëtar ishte më pak se 10 miliard euro. Sot është mbi 26 miliard euro.